Si kanë reaguar kolegët e mjekëve dhe infermierëve në këtë rast? Kemi parë një reagim në rrjetet sociale, ka patur një reagim nga shoqata e infermierëve gjithashtu? Shoqata e infermierëve në fakt e ka cilësuar si një show të gjithë ato çfarë ka ndodhur gjatë ditës së djeshme në Spitalin Universitar të Traumës, ndërkohë nga ana tjetër ka qenë pikërisht shoqata e infermierëve e cila akuzon edhe reagimin që bëri më pas së Spitali Universitar i Traumës, i cili kërkoi që në këtë rast të bëhej menjëherë zbardhja e plotë e ngjarjes se të hetoheshin pikërisht të dy mjekët dhe infermierja të cilët u arrestuan ditën e djeshme lidhur me të gjithë situatën, në të cilën po ashtu edhe për ato që akuzoheshin për korrupsion. Ndërkohë nga ana tjetër kemi pasur edhe mjek të cilët këtë ngjarje e kanë cilësuar show dhe vijojnë të cilësojnë si show, pasi nga ana tjetër ata shprehen se janë pikërisht këta mjek të cilët janë duke shpëtojnë jetët e njerëzve, por nga ana tjetër ajo që vlen të thek sot është që edhe Ministria e Shëndetësisë ka cilësuar vazhdimisht të shëndetësia falas, ndërkohë nga ana tjetër jemi përballë faktit që kemi mjek të cilët marrin rushfet, pra fenomeni i rushfetit vijon të jetë ende prezent sa i përket bluzave të bardha në vendin tonë.